shtypja e biletave është shpeshtuar që kur u hoqën vizat. Udhëtimi me autobus po del opsioni më i favorshëm i kosovarëve në vendet e Bashkimit Evropian, pasi biletat për aeroplan janë shtrejtuar në prag të festave të fundvitit. Sa i përket biletave të autobusit, çmimet janë të njëjta, domthonë që kanë qenë që 2 vite mbas shtrejtimit të naftës, ndërsa sa i përket avionit, avioni ka lëvizje të mëdha dhe brenda minutit ndryshon çmimet e biletave. Domethënë momentalisht një bilet për Gjermani kushton deri në 400 euro, që është një vlerë jashtëzakonisht e madhe edhe e papërballueshme për çmimin. Ndërsa një bilet autobusi për shembull për Stuttgart është 90 euro. Përveç Gjermanisë, destinacion për kosovarët pas liberalizimit të vizave është bërë edhe një tjetër shtet. Rehet prej viteve të kaluara në numër më i rritur në rezervimeve në linjën që e kemi për Zvicër. Faktikisht edhe njoftë ditë nisjen vazhdim, po ashtu edhe veç interesimi për, domethënë, për a ka ndryshuar çmimi, a është i njëjti, a ka udhëtime. Edhe qytetarët i shohin si të arsyeshme çmimet e biletave. Nuk kanë biletat shumë shtrejt, veç besoj që janë bërë tash më shtrejt. Biletat kanë situuar si përpara. Si përpara. Çfarë çmime kanë lënë? Kompani turistike i thanë klanit që fluksi më i madh i udhëtarëve është në mëngjes dhe në mbrëmje.